Afro 500 çështje janë gjykuar në gjykatën e shkallës së parë në Elbasan për dhunë në familje gjatë 2 viteve të fundit. Përkatësisht në vitin 2022 u gjykuan rreth 251 çështje, ndërsa në vitin 2023 rreth 224 dosje. Sipas gjyqtarit Ardit Kuka, rreth 90% e rasteve janë referuar nga policia e shtetit, edhe pse nga ana tjetër vërehet një ndërgjegjësim i grave për të denoncuar dhunë. Atëherë, lidhur me dhunën familje, vazhdon të jetë një çështje shqetësuese në gjithë Shqipërinë, po ashtu edhe në gjykatën tonë, në gjykatën e Elbasanit. Në fakt, është një lajm i mirë që është një trend në ulje, e lehtë, ka 6% çështje më pak në vitin 2023, në raport në vitin 2022, 223 çështje në vitin 2022 dhe 208 në vitin 2023. Mbi 98% e këtyre çështjeve vin nga policia e shtetit. Mbi 90% e personave të dënuar, viktimave, janë gra. Mendoj që ka një ndërgjegjësim më të lartë tyre, por ende vazhdon të jetë një fenomen shqiptar, sepse e shikojnë si një çështje të sferës së tyre private. Por nuk e shohin dhunën familjes si problem të interesit publik, si çështje që prek të gjithë shoqërinë. Dhe kjo është shqetësuese, shpresoj që të ndryshojë. Për të marrë një urdhër mbrojtjeje, mjafton që të bëhet një denoncim në cilin do organ ligjzbatues. Kuko shpjegon se sa vite burg rrezikohet në rast të gjykata jep vendimin për burg për dhunuesin. Çdo qytetar, shtetas shqiptar dhe theksoj këtu edhe shtetas i huaj që është rezident i rregullt në Shqipëri mund të kërkojë urdhër mbrojtje në gjykatat shqiptare. Këtë mund ta paraqesë drejt për drejt në gjykatën përkatëse, jo vetëm gjykatë kombëtare, por çfarë do gjykate ku ai qëndron. Pra zdo gjukat e kompetencë territoriale, e thë ndryshe, mund të apaqes në polici, që atë që shuaj më denoncim, po ashtu mund të apaqes dhe njësit vendore. Por ju thashtë që 98% janë urdhra mbojt përqo nga policia e shtetit. Ligji ka parashikuar që gjukata, prokuroria dhe policia e shtetit, kur vjen dhjenit një kërkesë për urdhra mbrojtje, një konsist duhet parashikuar dhe duhet dhe kalzim penal për dhunë familjes civile penale, e cila parashikohet normat nga 130A i kodit penal. Ligji i fakt është dediku i ashpër, parashikon janë 4 paragraf. Paragrafi i parë parashikon dënimin deri në 1 vit burgim. Paragrafi është deri në 3 vjet burgim, ndërsa paragrafi i fundit është deri në 5 vjet burgim. Mëtej gjyqtari shpjegon se ligji i ndryshuar i vitit 2020 ka parashikuar ndryshime më të ashpra për dhunuesit. Ligji është ashpërsuar në vitin 2020, ligji për masën e dhunës marrëdhënie familjare, pra flasim për ligjin civil, jo për vepra penale të parashikuara nga kodi penal. Me ndryshimet e viteve 2020 është futur si mekanizëm i ri urdhri për masat paraprake të mbrojtjes ndaj dhunës në familje që lëshon në komisati policisë. Edhe këtu ndoshta duhet të theksuar pak të ndërgjegjësimi i policisë shtetit për të shuar të urdhën dhe për mosjellën në gjykat urdhrat e mjeshtra të mbrojtjes. Pra është në çështjet e masave sigurisë penale kur gjykata vlefson arrestim flagrant të personit dhe këtu verifikohet masa paraprake lëshuar nga policia e shtetit. Nëse ka qenë apo jo lishme, është një tjafat dushtetor verifikohet. Nga praktika kam parë që në qarkun e Elbasanit komisia policisë i lëshojnë urdhat për masa paraprake të mbrojtjes ndaj dhunës familjare, por ndoshta duhet të ishte më e përhapur si praktikë në të ardhmen. Doa të theksoja që ligji i ri i vitit 2020, 125-2020, që ka ndryshuar ligjin e si për cituar, ka përshkuar një masë shumë të ashpër që është largimi me njëhershëm i dhunuesit nga banesa, pra i të paditurit. Gjukata jep të masë preashtimisht, kur personi është i mitur, ose kur është aktivisht kufizuara, atë në këtë rast nuk urdhon largimi jashtë nga banesa. Pra janë shtuar masat mbrojtëse, sikurse përmendat dhe masat sekuestruar. Ligji është ashpërsuar, ka pasur disa ndryshime, ndryshimet futen bërë në vitin 2020. Unë nuk mendoj që ka nevojë për ashpërsim të mëtejshëm. Unë bëj pjesë tek juristët që nuk besoj ashpërsimit dënimit si zgjidhje për rehabilitimin e personave. Mendoj që do ishte më mirë të kushtojmë shumë rëndësi ndërgjegjësimit të njerëzve, fushatave që promovojnë barazinë gjinore. Në fund gjyqtari ka edhe një mesazh për burrat dhe sidomos gratë që ndodhen në një situatë dhune. Në radhë parë do të drejtohesha burrave, sepse janë nga praktika, si kërësu përmënda në fillim, 90% rastave janë meshkujt dhunuesit. Një mashkull i cili ushtron dhunë ndaj një femre, duhet kuptoj që ushtron dhunë ndaj nënës së tij, motës së tij, vajzës së tij. E thënë ndryshën ndaj personit që e ka sjellë në këtë jetë,
personit me cilin kalon jetën dhe personit i cili jep kuptim jetës. Ndërsa për grat do thoja, do ta përkthem fjalët e të famshmit psikiatër Carl Jung, i cili ka thënë që ne nuk jemi ajo çfarë na ndodh, ne jemi ajo që zgjedhim të bëhem. Pra, për gratë, mesazhi im është që ta denoncojnë dhunën, të mos bashkëtojnë me dhunën.